si po ja bën kaq larg bashkëshortes edhe dy vajzave? Është çik vështirë. Me to 6 muaj vetëm një herë kam shku në shtëpi edhe është çik vështirë, më mungojnë shumë, por imagjino ku kam dalë jashtë shtetit, ku kam lodhë në Greqi para, ku e di unë, tashi 20 vjetë, nuk ishte Skype, nuk ishte WhatsApp, nuk ishte, këton, ishte shumë koha ndryshme. Tashi është më i lehtë, çdo ditë flas me ata, si tashi me juve, edhe me mungon shumë, por është kalu shumë.